Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni mesditës këtu në Top Channel, shohim bashkëtitut kryesor. Sot në mëngjes duhet të mbahet gjyqi për vlerësimin e masës së arrestit të Jurgis Qyrbes, deputetit socialist i arrestuar nga SPAK me disa akuza. Avokatët e tij kërkuan shtyrjen e gjyqit që të njihen me dosjen e akuzave, më pas deputeti u la në burg. Nga selia e Partisë së Lirisë ka sërish sot një reagim për arrestimin e Ilir Metës, gjithashtu po reagon dhe Monika Kryemadhi, e cila është lënë me detyrim paraqitje. Meta u arrestua dje me kërkesë të SPAK për disa akuza për korrupsion. Arrestimi i Ilir Metës, që ka mbajtur dhe postin e presidentit të vendit, është komentuar edhe në mediat ndërkombëtare. Ai komentohet si politikani që kaloi nga e majta në të djathtë dhe që sot rrezikon të dënohet me 12 vite e burgim. Për të folur për reformën që do të prek skemën e pensioneve dhe gjithë sektorët në funksion të saj, kryeministri Rama takoi sot përfaqësues të biznesit, me të cilët foli për presionin administrativ që do ushtrohet për të deklaruar pagat e plota. Në blokun e sigurisë që mban të paraburgosurit për llogaritë të SPAK është shtuar numri i personave të ekspozuar politikisht. Pas Jurgis Qyrbes, në qeli ka hyrë edhe Ilir Meta, që të dy me masën e ndalimit të arrest me burg. Sot në mëngjes duhet të mbahet gjyqi për vlerësimin e masës së arrestit të Jurgis Qyrbes, deputetit socialist i arrestuar nga SPAK me disa akuza. Lidhemi tani me Anila Hoxhën. Anila, çfarë ndodhi? Çfarë vendosi gjykata sot? Genta, në fakt, Jurgis Qyrbja, mbasi gjyqtari i masave të sigurimit, vendosi arrest në burg, është transportuar nga bloku i sigurisë, siç bëjnë media burime shumë të sigurta, drejt burgut të Durrësit, aty ku ai do të mbahet në funksion të një mase sigurimi personal arrest me burg, si një shtetas i dyshuar për 4 vepra penale, më të rëndat ajo e përkrajjes së autorit të krimit, e po ashtu korrupsion në zgjedhje, si edhe tregtimi sekreti shtetëror, e po ashtu edhe tregtim i sekretit shtetëror në bashkëpunim me të arrestuarin tjetër, shtetasin Ahmet Masha. Ishtë deputeti socialist u paraqit në gjykatën e posaçme, u sol nga forcat e policisë në orën 8:30, mbasi gjyqtari Rion Çajlak ishte vendosur si momentin kur duhet të niste seanca gjyqësore, që u mbajt me dy herë të mbyllura. Më njëherë mbasi nisi apeli i palëve, ku ishte i pranishëm edhe prokurori i çështjes, zoti Adnan Xholi, po ashtu edhe gjykata dhe avokatët mbrojtës të dy të arrestuarve, këta të fundit, kërkuan kohë që të njiheshin me fashikujt dhe me gjetjet që rëndojnë pozicion e dy shtetasve të dyshuar. Si avokatët janë konsultuar me materialet hetimore, seanca është ricelur sërisht dhe teksa ndërkohë Jurgis Qyrbja ka thënë vetëm apelin, pra ka treguar vetëm identitetin e tij, njësoj ka vepruar edhe Ahmet Masha. Avokatët mbrojtës së tyre kanë mohuar që këta shtetas të kenë përdorur SKAJ-CC, një version i cili kundështohet me forcë nga prokurori Adnan Xholi, i cili renditi në seancën me dy herë të mbyllura, gjithashtu edhe provat e dokumentuara nga ky hetim që mori shkak mbasi, teksa po hetoi një grup narkotrafikantësh dhe ku u gjurmuan përdorues të shumë të aplikacionit SKAJ-CC, kodet e të cilve u dërguan sërish drejt autoriteteve franceze për të identifikuar dhe midis shtetasve të shumë të identifikuar në këtë procedim të fraksionuar, pra të vequar nga dosja 93, tani më është 93 njëshi me të dyshuar Jurgis Qyrbjen. U konstatua se njëri nga personat kodit të cilit përdorej nga Jurgis Qyrbja ishte pikërisht deputeti i Parlamentit Shqiptar. Dhe ajo që dyshon prokuroria e posaçme SPAK bëhet me dije se Jurgis Qyrbja ka njoftuar element të botës së krimit për operacione të forcave operacionale, duke u thënë atyre, duke u shkruar përmes aplikacionit, pra siç më është konfirmuar nga burime shumë të sigurta brenda grupit të hetimit, i njoftonte sa herë që grupet operacionale të dërguara nga Tirana do të kryerin arrestime apo kontrolle, se atë të dyshuarit duhet të fshiheshin disa kohë dhe duhet të largoheshin qoftë nga Shiaku
zona e Shijakut apo edhe nga zona e Durrësit. Mëtej dyshohet se Jurgis Çyrbja në një rast e ka dërguar këtë informacion për të ndihmuar dhe për të përkrahur autorët të krimit përmes bashkëpunëtorit të tij, shtetasit Ahmet Masha, i cili po ashtu ka të njëjtat vepra penale. Një herë si prokuroria e posaçme Spak thotë se ai komunikonte me të shumë kërkuarin Altin Hajri, i cili teksa drejtësia ishte vënë në ndjekje të tij për të arrestuar për llogaritë të procedimit dhe rëmbimit të Jan Prengës, deputeti i parlamentit, komunikonte në zgjedhjet e 2021-shit e teksa i kishte bërë disa ndere, sikurse shpëtimi nga drejtësia për një ndërtim pa leje apo edhe favore të tjera me drejtësinë, por jo që lidhe me strehimin e Altin Hajrit. Ky fundit e shpërblen atë duke i grumbulluar vota dhe duke i treguar madje në komunikimet në Sky ETC se sa vota kishte mbledhur për Jurgis Çyrbjan. Ka një sër komunikimesh, po më rëndësishmja, për sa kohë gjykata e posaçme antikorrupsion ka dhënë një vendim ku thotë ndalohet publikimi këtyre të dhënave. Ajo që më është konfirmuar zyrtarisht, po edhe jo zyrtarisht, është se aktualisht drejtësia dhe prokuroria e posaçme SPAK është duke kërkuar dhe duke identifikuar dhe është në pritje të përgjigjeve nga drejtësia franceze, sa i takon disa përdoruesve të tjerë të aplikacioneve Sky ETC, që dyshohet se janë njerëz të drejtësisë, e po ashtu janë gjithashtu edhe punonjës policie, mbasi siç ka dyshime të forta prokuroria e posaçme SPAK. Është e pamundur që një polici thjesht të kishte në dispozicion planin operacional të forcave operacionale, të cilat niseshin në sekret plot nga Tirana për të kryer kontrole në Shijak dhe ndërkohë dështonin. Çka do të thotë se ka individ të tjerë të dyshuar, për të cilët sërish në fraksionin dhe veçimin e dosjes 3 do të kemi sërish rezultate me njëherë mbasi Franca të sjellë dhe të identifikojë përdoruesit e këtyre kodeve. Është qartë. Të falenderoj Anila Hoxha për gjitha informacionet e tua live nga gjykata e cila ka lënë në burg ish deputetin socialist Çyrbja. Ndërkaq, SPAK ka sqaruar mbrëmjen e djeshme të gjitha akuzat që rëndojnë mbi ish presidentin Ilir Meta. Ai është i dyshuar për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie, por ndjekim sërish Anila Hoxhën për të mësuar se për çfarë rastesh bëhet fjalë. Po ku dyshohen se kanë shkelur konkretisht ligjin Ilir Meta dhe bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi? SPAK në një njoftim për shtyp rendit gjetjet e administruara jo vetëm nga ILDKPI, por dhe llogaritë bankare si dhe përgjigjet e ndërkombëtarve përmes letërporosive si nga Kipro, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, San Marino dhe Itali. SPAK konsideron si të provuar se si ish ministri i Tregtisë dhe Energjetikës, Ilir Meta ka përdorur autoritetin dhe influencën e tij për të ndërhyrë në procesin e lidhjes së kontratës për identifikimin dhe mbledhjen e borxheve të prapambetura. Këto marrëdhënie ngushtësisht të ndërlidhura kanë ndikuar drejt për drejt në procesin e përzgjedhjes së Dias për të kryer shërbimet e mbledhjes së borxheve të Çezit, pavarësisht se shoqëria nuk përmbushte të gjitha kriteret ligjore dhe profesionale për të menaxhuar detyrimet e kësaj natyre. Shoqëria Dia përmes kësaj marrëveshjeje ka përfituar sipas SPAK në mënyrë të parregullt shumën për mbi 649 milion lekë, e cila është konfirmuar nga një vendim gjyqësor i formës së prerë. Hetimet e deritanishme sipas njoftimit zyrtar kanë zbuluar se Ilir Meta ka kërkuar dhe pranuar shuma të konsiderueshme parash nga Kasrioti Ismailaj gjatë periudhës kur ai mbante funksionin e ministrit, detyrë e cila përfshinte mbikëqyrjen e procesit të privatizimit të Çezit dhe lidhjen e kontratave për mbledhjen e borxheve, duke konsumuar kështu elementet e veprës penale të korrupsionit. E dyta, SPAK numëron se Ilir Meta si kryetari i kuvendit dhe bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi si deputete e kuvendit në vitin 2014 dyshohen se kanë përdorur influencën e tyre, duke ndikuar tek drejtuesit e institucioneve të ndryshme shtetërore, si dhe tek drejtuesit e kompanive të telefonive celulare, me qëllim futje në tregun e fibrave optike, si dhe lidhjen e marrëveshjes së interkonjeksionit midis dy kompanive. Si rezultat i kësaj influence të paligjshme, çifti Meta dyshohet se kanë përfituar pjesën e tyre në përqindje nga fitimi i kompanisë dhe janë pajisur me karta krediti nga administratori i shoqërisë. Shpenzimet e kryera nëpërmjet këtyre kartave nuk janë deklaruar në deklaratë periodike të pasurive nga të hetuarit. Nga ana tjetër, Piro Xhixha, si kryetari i AKEP-it i zgjedhur nga Kuvendi i Shqipërisë, me propozimin e subjektit politik Lëvizje Socialiste për Integrim, në zbatim të porosive të marra nga subjekti Meta Kryemadhi, jo vetëm kanë ndikuar tek drejtuesit e kompanisë celulare për finalizimin e marrëveshjes, por ka lejuar kompanitë private të ushtrojë aktivitetin e saj në shkelje të ligjit të AKEP-it. Korruptive e quan SPAK edhe marrëdhënien me biznesmenin me inicialet SM për përfitimin e një vile si shpërblim për influencën e paligjshme
që ata ushtronin ndaj funksionarëve publik të emëruar nga LSI në interes të aktiviteteve ekonomike të biznesmenit në fjalë, që dyshohet se u finalizua me ndryshimin e një ligji. SPAK numëron mëtej si abuzime dhe kontratën e lobimit në SBA, prej nga ku rezulton se një pjesë e financimit të kontratave është bërë me transferta bankare nga llogaritë e subjektit politik Lëvizja Socialiste për Integrim, ndërkohë që shuma prej gati 463.000 dollar nuk është transferuar nga llogaritë bankare të këtij subjekti politik. Po kështu dyshohet se kjo shumë monetare, e cila nuk është transferuar nga llogaritë bankare të forcës politike, nuk është pasqyruar edhe në bilancet e subjektit politik LSI, të depozituar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. SPAK deklaron si të dokumentuar edhe blerjen e një apartamenti i deklaruar si i financuar me kredi bankare, por që nga hetimet e mëtejshme, rezulton se shuma prej 310.000 euro është derdhur kesh nga nëna e zonjës Kryemadhi. Çifti Meta, thot SPAK, nuk deklaroi shpenzimet mjekësore me një vlerë prej mijëra eurosh. Në kaq dje pati shumë kritika për mënyrën se si policia u soll me ish presidentin Ilir Meta. Shoqërimi i tij me forcë në rrugë ka marrë edhe një shpjegim nga ana e ministrit brendshëm, por edhe reagime nga sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë Teddy Blushi. Duhet thënë se sot paradite dhe drejtori i policisë së shtetit është takuar me kryetarin e SPAK Altin Dumani. Pamjet e shoqërimit me forcë të ish presidentit të Republikës Ilir Meta një ditë më parë në zonën e Laprakës, kur po udhëtonte me një automjet në drejtim të Tiranës. Për ministrin e brendshëm Ervin Hoxha, ishin të pashmangshme, pasi ai ka bërë rezistencë. Me këtë fakt lidhet dhe gjithshija sigurisht ju e mirë skenës që u krijua, nëse shtetasi Ilir Meta nuk do të kishte kundërshtuar ekzekutimin e vendimit, dinamika e ngjarjes nuk do të kishte prodhuar asgjë tjetër përveç se kalimin e qetë të tij nga automjeti privat në automjetin e shoqërimit në polici. Vetëm kundërshtimi me dhunë dhe asgjë tjetër e bëri të pashmangshëm shoqërimin me forcë të shtetasit Ilir Meta, përpasoi edhe skenën shqetësuese. Përmes një reagimi në rrjet, ministri sqaroi se kreun aktual të Partisë së Lirisë arrestuan forcat operacionale në policinë e shtetit, pasi kishin marrë urdhër arrestin e SPAK, të cilin duhet ta zbatonin me çdo kusht. Kur policia e shtetit jo në Shqipëri, por kudo në botë merr një urdhër arresti, nuk kanë dispozicion shumë opsione, por vetëm një: të ndaloj personin e kërkuar dhe pik. As mund ta lajmëroj, as mund ta ftoj dhe as mund ta koordinoj me të vendin dhe orën e ndalimit. Të gjitha këto nuk janë thjesht të pamundura, por janë vepër penale që ndëshkohet me burg. Policia e shtetit dje kreu detyrën dhe u detyrua ta kryente duke përdorur forcën, duke u referuar dinamikës së ngjarjes, jo dëshirës se si do të kishte qenë më mirë të ndodhte apo të mos ndodhte. Sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë Teddy Blushi tha sot se dhuna e përdorur ndaj Ilir Metës as nuk do të tolerohet dhe as nuk do të administrohet. Skuadra terroriste që mori pjesë në rëmbimin dhe dhunimin fizik të tij do ndëshkohet pa mëshirë, pavarësisht maskave në surrat. Dhuna e ushtruar siç provon kjo video nuk do të tolerohet dhe kur nuk do të amnistohet. Ndërkohë sot, si për t'i vënë vulën marrëdhënieve të mira mes policisë së shtetit dhe SPAK-ut, u takuan Ilir Proda dhe Altin Dumani. Mes tyre u diskutua thellimi i bashkëpunimit mes policisë së SPAK-ut për të ngritur marrëdhëniet në një tjetër stad bashkëpunimi dhe besueshmërie. Pasi është dërguar në qelit e bllokut të sigurisë, Ilir Meta ka gjetur mënyrën për të dhënë një mesazh publik. Le ta ndjekim. Ilir Meta reagoi 7 orë gjysmë pasi u arrestua. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, Meta shkruan ndër të tjera se u rrëmbye në mënyrë banditeske, teksa shton se ndihet më i fortë se kur. Rrëmbimi im sot në mënyrën më banditeske tregon panikun e regjimit diktatorial nga ballafaqimi me të vërtetat. Ju siguroj se pas njohjes me vendimin e arrestimit tim, ndihem më i fortë se kur dhe besoj edhe shumë në pafajsinë time të plot. Ndihem krenar që jam rrëmbyer dhunshëm nga antishqiptarët dhe shqipfolësit, vetëm për patriotizmin tim dhe mbrojtjen e interesave kombëtare. Ish presidenti i Republikës, ish kryetari i Kuvendit dhe ish kryeministri Ilir Meta u arrestua me urdhër të SPAK dhe akuzohet për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Dhe ne do të shkojmë tani direkt në selinë kryesisë së Kuvendit, sepse ka dalë një konferencë për shtyp deputeti e opozitës Monika Kryemadhi, e ndjekim. Këtë komunikim me mediat nuk isha ndërmend ta bëja sot, sepse mbasi ka marrë dje materialin nga gjykata e vendimit të masës sigurisë për mua,
prej 167 faqes. Duhet që ta lexoja me vëmendje. Nuk mund të them që isha shumë e qetë, mendërisht dhe shpirtërisht për ta lexuar me detaje, sepse do të gënjeja. Por duke e parë me atë përqindje të asimilimit e cila më ndihmonte për të kuptuar se çfarë ndodhte vërtet. Edhe pse në firjen time që kam pasur në SPAK, të gjitha pyetjet që më janë bërë kanë pas lidhje me kallëzimin penal të Erion Veliajt dhe jashtëqitjeve të tij në SPAK, të cilat për mua nuk kanë asnjë lloj vlere, megjithatë, për të respektuar një institucion, kam qenë shumë korrekte dhe përveç korrektësisë time si qytetare, si politikane, e kam i njoftuar dhe i kam dërguar prokurorit të çështjes mbi 5000 faqe dokumentacione të vërtetuara, të bashkangjitura me një ekspertizë financiare që nga viti 1995 të familjes time, të mamas time dhe të gjithë familjarëve të mi. Mamaja ime e ka pas rreth 3000 faqe, ndërsa unë e kam pas rreth 5000 faqe. Kur lexoja materialin, shikoja që nuk kishte asnjë lloj përfshirje të argumentave shkresore dhe të dokumentuara ligjore të përmendura në kërkesën që prokuroria i kishte bërë gjykatës. Pavarësisht dhe kjo nuk është se më shqetëson shumë, sepse që kur ka nisë ky proces, ka qenë një proces politik, i cili ka arë si rezultati denoncimit tim për inceneratorin e Elbasanit, të Fierit edhe të Tiranës. Dhe si që ju e dini shumë mirë, deri më sot janë 50 veta të ndaluar ose në kërkim, kur në fakt të ndaluar janë fundi kavallit, ndërsa ata që janë përfituesit kryesor të parave, disa janë i ashtetit, të lumtur, disa të tjerë vazhdojnë dhe drejtojnë shtetin shqiptar. Dhe janë edhe 50 të tjerë, të cilët po përsëri do jenë viktimat e radhës, të cilët do marrin përsipër po themi zullumet e të tjerëve. Indignata ime dje erdhi mbas deklaratës së SPAK-ut, ku përgjithësisht së vërtetës kam menduar që qoftë edhe për shkak të gjithë këtij ambienti refraktar apo edhe mosbesues, ata do të ishin shumë korrekt në marrëdhënie me çështjen që ka të bëjë me Ilir Metën dhe Monika Kryemadhi. Sot jam këtu për të folur si Monika Kryemadhi, e jo si ish bashkëshortja e Ilir Metës. Janë thirrur me qindra njerëz bashkëpunëtor të mi dhe familjar të mi. Janë mbajtur me orë të tëra, janë rrëmbyer nëpër aeroportë. Janë zhveshur të huaj dhe shqiptarë, janë intimiduar, janë kërcënuar, biles dhe u kanë kërkuar të bëjnë dëshmi të rreme. E me gjitha të, për hir të sekretit hetimor, ne nuk kemi folur, sepse kemi thënë që kjo betejë do vazhdoj në rrugë ligjore, sepse kjo është reforma jonë drejtësi që partnerët tanë të ndëruar dhe strategjik kanë paguar mbi 140 milion dollar një palë dhe janë 100 milion euro një palë tjetër për të pasur një reformë drejtësi që shqiptarët të besojnë. Deklarata e dieshme e SPAK-ut, ku fliste për pastrimin e parave, operacionet e Monika Kryemadhit, ka cënuar nenin 279 të kodit procedurës penale për sekretin hetimor. Kam menduar që artikuj që dilni dhe që hapni gazetat e inceneratorëve apo të mediave të Rion Veliajt kanë qenë gjithmonë rrjedhje informacioni në mënyrë padashje nga njerëz të cilët ne dimë shumë mirë që brenda zyrave të drejtësisë të kastruar të Edi Ramës ka njerëz të cilët kanë kaluar vettingun apo kanë marrë emrimin nëpërmjet ndërhyrjes politike të ëngjëllagatit Edi Ramës, Fatmir Xhafës e gjithë me radhë. E me gjitha të, nuk jam marrë asë njëherë për të bërë listën asë të prokurorëve dhe asë të gjyqtarëve se kush kanë qënë ndërhyrësit apo ndërmjetësusit e shpalljes të tyre fituse. Sepse në fund të fundit,
Kjo është një betejë që nuk më takon mua, është një betejë që u takon vetë sistemit drejtësisë dhe partnerëve strategjik, të cilët janë ata që duhet të mbikëqyrin realisht vërtetësinë dhe mundësinë e realizimit të vërtetë të këtij procesi të reformës në drejtësi. Ndjehem shumë e fyer që SPAK-u gënjen në deklaratën e tyre ku thot 106.000 euro operacion. Të ndëruar gazetarë, të ndëruar qytetarë. Në moshën 6 vjeç fëmia im është operuar dhe mjekët i kanë thënë një javë jetë nëse nuk bësh të ndërhyrje. Ka bërë dhe dy operacionet të tjera, po përsëri, një në 2013, një në 2015, fillimi 2016, dhe një ka bërë para një viti e gjysë që është hapë nga maja fytit dheri në fund të barakut. Ka bërë dhe Ilir Meta një operacion, shëndetësor, në 2013, që nuk e ka paguar Ilir Meta, ka paguar unë, kesh, dhe nuk e di Ilir Meta se sa ka kushtuar. Dhe për parantes, po ju them, për çdo gjë që flitet aty, Ilir Meta nuk ka paguar asnjëherë në jetë të vet asnjë shishe ujë. Sepse është një personazh, të cilin ju e dini shumë mirë, që edhe sot po ta pyesë sa kushton një shishe ujë në dyqan, nuk e di. Kam paguar unë çdo gjë dhe çdo transakcion në shkollat e fëmijëve të mi. Kam paguar unë çdo gjë dritat ujë. Kam qenë unë ajo që kam marrë dhe rrogën e Ilir Metës në bankë. Ilir Meta është marrë vetëm me politikë. Është marrë me politikë të madhe, liberalizimin e vizave, integrimin e Europian, reforma në drejtësi, të më thënë dhe gjithë të muhabete që ne ku jemi sot, që për hirë vërtetës, janë mundime që kanë vajtur kotë se ne vetëm demokracisë kemi këtu sot. Të më fali shumë Matilda Makoçi, Gregor Rama dhe Edi Rama. A e ka deklaruar Edi Rama operacionin e fëmijës vetë, kur e ka pas të smurë me kancer? Kush e ka paguar? Ku e ka bërë? Dhe si e ka bërë? A e ka hetuar SPAK-u këtë gjë? A do bëj deklarat Altin Dumani, Sotir Klapi dhe Arben Kraja për hetimin e shërimit të djalit e Edi Ramës? Nxjerr SPAK-u faturën 1800 euro të heqjes një lipome të fëmisë tim? Nxjerr SPAK-u faturën e heqjes së qafës mitrës që kisha unë me kancer dhe e thot si operacion për t'i dhënë ushqim medjave të Edi Ramës dhe të Rion Velis për operacione plastike? Nuk kam bërë asnjë operacion plastik, se po të kisha bërë, të kisha turp, ta thoja. Kam bërë një mbajtje të vetes time si grua, si vajzë, si gjitha gratë edhe burrat shqiptar sot, se po të shikosh më shumë i heqin vet latçunat se sa gratë sot. Paftyrësia më e madhe asaj deklarate të djeshme tregon haptas që kanë qëllim politik, dhe më vjen shumë keq që kjo gjë kalon cakun e komunikimit normal timin. Ishim pra live me kryesin e kuvendit, ku deputetja e opozitës Monika Kryemadhi është në një konferencë për shtyp. Ajo është duke folur pikrisht një ditë pas dhënjes së masës ndalimit ndaj saj, masës ndalim me detyrim paraqitje dhe arrestimit të Ilir Metës. Vijojmë më tej. Pas arrestimit të Ilir Metës, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka lajmëruar protestë opozitës më 29 tetor. Nga aresti i shtëpisë Sali Berisha doli të mbrojë latin e tij Ilir Meta, i cili ndodhet në arrest me burg. Rëmbeu në mes të rrugës, tërhoqës varë dhe goditi, me urdhër të Edi Rams, ish presidentin, ish kryeministrin, ish kryetarin e parlamentit, kryetarin e partisë dytë më të madhe opozitare, zotin Ilir Meta. Si solidaritet ndaj mikut të tij të mirë në ditë të vështira, Berisha vendosi të nxjerrë demokratët në rrugë për të bllokuar akset kryesore në Shqipëri. Koha është veprim, veprim dhe vetëm veprim. Me datën 29, udhëheqësit e Partisë Demokratike në qarqe, marrin për sipër të organizojnë qytetarët në rrugë qarku për paralizën e plotë të këtij regjimi.
ftojmë qytetarët bashkohen me ne. Partia Demokratike ka në plan të bllokojë 5 nyjet pas ditën e 29 tetorit, duke synuar paralizimin e qarkullimit Veri-Jug, duke nisur nga mbikalimi i Milotit, rreth rrotullimi Bradasheshit, autostrada e Tiranës, rotonda e Rogozhinës dhe mbikalimi Shkozetit. E ndërsa demokratët po bëhen gati për protestë me bllokim rrugësh, kryesia e Partisë së Lirisë nuk humblot në tubime, por doli me vendimin që Ilir Meta do të vijojë drejtimin e partisë nga burgu. Arrestimi i Ilir Metës, që ka mbajtur edhe postin e presidentit të vendit, është komentuar edhe në mediat ndërkombëtare. Ai komentohet si politikani që kaloi nga e majta në të djath dhe që sot rrezikon të dënohet me 12 vite e burgim. Ilir Meta, njeriu i ndryshimit të madh të aleancave politike, një ish aleat i ngushtë i kryeministrit Edi Rama i afruar tani me Sali Berishën, kreun e Partisë Demokratike në opozitë. Nëse shpallet fajtor, rrezikon deri në 12 vite burg, thotë Deutsche Welle, që kujton se si ish presidenti, nuk pranon akuzat për korrupsion, por përkundërsi e drejton gishtin e fajit nga ish aleati i vet, me pretendimin se drejton një regjim kleptokratik. Në pasqyrimin që media të ndryshme të huaja i bëjnë arrestimet të bujshëm të ish kreu të shtetit, nuk kalon pa u përmendur fakti që Meta ka mbajtur mjaft poste të larta në vend, duke u zgjedhur për herë të parë deputet në vitin 1992. Një politikan karriere, që kur hyri për herë të parë në parlament ishte vetëm 23 vjeç, dhe 30 vjeç ishte kur u bë kryeminist, ai ka qenë për gjatë 2 dekadave të fundit një prej figurave më aktive e njëkohësisht edhe më kontroverse në skenën politike shqiptare. Partia e tij është përballur vazhdimisht me akuza për nepotizëm dhe korrupsion, kujton Balkan Insight, edhe pse Meta, siç thot, ka vazhduar ti mohoj ato. Lajmi i këtij arrestimi u përcoll menjëherë dhe nga projekti i raportimit të krimit të organizuar dhe korrupsionit, OCCRP, një rrjet global gazetarësh hulumtues me staf në 6 kontinente, i specializuar në krimin organizuar dhe korrupsionin. Associated Press nga ana tjetër, teksa citon pohimet e prokurorëve, sikur ishte ministri i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës, Meta kishte përdorur autoritetin e tij për të ndikuar në biznese të ndryshme, në të cilat ai dhe Monika Kryemadhi kishin fituar shuma të konsiderueshme parash. Nënvizon po ashtu faktin që si lider partie përpara se të bëhej president në 2017-ën, ai nuk ka deklaruar $460,000 të përdorura për lobim në Shtetet e Bashkuara. Për të folur për reformën që do të prek skemën e pensionave dhe gjithë sektorët në funksion të saj, kryeministri Rama takoi sot përfaqësues të biznesit, me të cilët foli për presionin administrativ që do ushtrohet për të deklaruar pagat e plota. Pas pensionistëve ishte rralla përfaqësuesve të biznesit ta dëgjonin prej kryeministrit Edi Rama se qeveria do të veprojë me tolerancë zero për ato biznese të cilat nuk deklarojnë pagat reale të punonjësve. Kryeministri ftoi biznesin në një front të përbashkët kundra informalitetit. Një problem shumë i madh që ne jemi shumë të vendosur që ta adresojmë dhe të mos presim përmirësimin gradual, por të kërkojmë një përmirësim të shpejtë, në një adresim të shpejtë. Por që dëshirojmë dhe besojmë që kompanitë nuk do tjetë nevoja të vijen në presionin e masave të rënda administrative dhe me gjas dhe penale për grabitjen e pensioneve. Kjo është grabitje. Lufta me informalitetin, theksoi kryeministri, sjell benefite të drejtë për drejta edhe për vetë biznesin. Një shqetësim dhe një apel dhe i ftesë për të krijuar një front përbashkët në këtë punë. Se në fund të ditës, ato para përsëri në masën më të madhe rikthehen në konsum dhe përsëri gjenerojnë të ardhura të tjera. Shohim disa zhvillime nga bota. Peruja ka dënuar me 20 vite burgim ish presidentin e vendit që ka marrë një rëshfet prej $35 milionë. Drejtësia vonoi por nuk harroi për ish presidentin e Perus Alejandro Toledo, i cili u shpall fajtor për marrje rëshfeti nga kompania braziliane e ndërtimit Odebrecht dhe u dënua me 20 vite dhe 6 muaj heqelirie.
Ky vendim shënon dënimin e parë të profilit të lartë në Peru, lidhur me operacionin e koduar larja e makinës që çoi në zbulimin e një skandali të madh korrupsioni edhe në Brazil. Ekonomisti 78 vjeçar që ka kryer doktoraturën në Universitetin e Stanfordit e drejtoi Perun nga viti 2001 deri në 2006. Sipas akuzës, ai ka marrë 35 milion dollar nga Odebrecht në këmbim të garantimit të një kontrate për ndërtimin e rrugës që lidh tani Bregdetin Jugor të Perus me një zonë në perëndim të Brazilit. Procesi i tij gjyqësor zgjati një vit. Toledo nuk e ka pranuar akuzën për pastrim parash dhe atë të bashkëpunimit për të kufizuar konkurrencën. Kompania Odebrecht, e njohur sot si Novonor, ka qenë në qendër të skandalit më të madh të korrupsionit në Amerikën Latine, pasi e pranoi dhe vetë në 2016 se kishte korruptuar zyrtar në 10 vende për të siguruar kontrata të punëve publike. Javën e kaluar Toledo i prekur nga kanceri, ju lut gjykatës që ta lejonte të vuaj dënimin në shtëpi. Më lejoni të shërohem ose të vdes në shtëpinë time, u shpreh ai. Toledo ka qëndruar që prej vitit që shkoi në një burg të vogël në Lima, e njëjti institucion ku po mbahet edhe ish presidenti Pedro Castillo, i përballur me akuzat për rebelim, pasi në 2022 tentoi të shpërndante Kongresin. Dy ish presidentë të tjerë, Pedro Pablo Kuczynski dhe Ollanta Humala, janë gjithashtu në hetim për çështjen Odebrecht. Dhe ishte gjithçka për edicionin tonë të mesditës. Faleminderit që na ndoqët bashkë. Mirupafshim.